Ish ambasador i Gjermanisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ulf Ischinger, vlerëson se Maqedonia është dashur shumë e herët të fillon bisedimet për antarësim në BE dhe NATO. Këtë qëndrim ai ka ndarë në rrjetin social Twitter. Rruga e shkupin e ditim të BE-s dhe NATO-s duhet të deblokohet. Kjo është dashur shumë herët të ndodhë, ka shkuar Ischinger. Si pas ti, Maqedonia është një nga shembujt të një diplomacie preventive.